Finalmente con Disney abbiamo un accordo di sceneggiatori e scrittori con Matthew Ronin de Rada. Per il giro d'attacco, per la scritta di Dottore Kandari Lillian e kuptoni se ajo si shkrimtar shumë i madh. Ai për shumë vite ka shërbyer si një hart. Si një hart, ku ne kemi kuptuar se edhe e letërsia arboriste në një farë mënyre është pjesë e panteone shqiptar. Shkrimtarët e ai, për mendimin tim, do t'i cilësoja si një meteor, që edhe kur shkëputen, lën pas një vit të holl dhe të shndritshme. Nuk më vjen gjë tjetër normal me se të them faleminderit, që në këtë rast duhet ta lidh me misionin fizik të mësuesës së letërsisë Dojna Çandro, duke falendëruar më pas drejtorinë e shkollës, e cila bëri të mundur si suporti fizik dhe financiar, dhe duke mbyllur, duke falendëruar të gjithë nxënësit për talentin e tyre, pa të cilët nuk do ishte i mundur zhvillimi i këtij evenimenti.